Arratisja e ishkur i ministrit Nikola Gruevski ka nxitur mjaft reagime në Shkup, ndërsa duket se ka shqetësuar popullatën e Maqedonisë, e cila shpresonte në vizionin e një shteti ligjor, ku do të dënoheshin krimet nga kushdo qoftë që bëhen. Si u Arratis Gruevski, kush e ndihmoi atë, nga cili kufi kaloi, janë pyetje me të cilat duhet të merren organet e rendit dhe të hetuesisë. Ja su bubeden, dhe ka vreme të ke pokazhe. Kryeministri Zaevi hedh poshtë akuzat për pazare politike me Gruevskin, ndërsa shprehet i bindur se një ditë ai do të kthehet nga Hungaria për ta vuajtur dënimin ose për t'u ballafaquar me organet e drejtësisë. Ziadin Sela, kryetari Aleancës për Shqiptarët në opozitë, quan narratisjen një montim politik klasik që ka për qëllim largimin nga përgjegjësia të njerëzve, të cilët sot duhej të ishin në burg. Tendencat për të ikur përgjegjësisë gjaj njësoj me planin i cili u bë më 27 prill, kur njerëzit përgjegjës u larguan nga përgjegjësia dhe sistemi nuk veproi, njësoj edhe me rastin e ish kryeministrit, sistemi nuk veproi dhe sot kryeministri është në Hungari. Bazuar të kjo, Aleanca për Shqiptarët kërkon urgjentisht Prokuroria Publike të nisë hetime në lidhje me aksionin e realizuar për largimin e ish kryeministrit nga shteti në mënyrë që të ikë dënimit dhe vuajtjes së dënimit me burg. Zoti Sela vlerëson se Arratisja nuk ka mund të ndodhë pa përfshirjen e aktorëve politik si në vend po ashtu edhe në fqinjësi. Sela kërkon ndërheqjen e kryeministrit Zaev dhe krijimin e një qeverie ekspertësh, ndërsa bashkë me zgjedhjet presidenciale në pranverën që vjen të organizohen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Bashkimi Demokratik për Integrim si pjesë e koalicionit qeveritar që është e dënon aktin e arratisjes së ish kryeministrit Gruevski. Deputeti Artan Grubi thotë se rasti duhet të hetohet dhe të ketë përgjegjësi, ndërsa aludon se strukturat të sigurisë janë të përfshira në nxjerrjen jashtë vendit të zotit Gruevski. Qytetarët janë të vetëdijshëm që Gruevski nuk ka mundur ta telepronton veten në Budapest, por ka ecur një farë rruge dhe dikush duhet të bartë përgjegjësinë për këtë dështim. Prandaj vlerësoj që duhet të ndërmirët një hetim shumë i thukt, e i cili du i zbarë të gjitha elementet e dyshimeve të cilat mund të rjedhin nga ky rast kaq flagrant, nga ky rast kaq, do kisha thonë, skandaloz në Republikën e Maqedonisë, për të cilin janë të shqetësuar qytetarët, janë të shqetësuar bartësit institucioneve, jemi të shqetësuar dhe ne vetë. Por bëdhia tash për tash nuk të kuptohet nëse do të ngrejë një nismë për llogaridhënie politike nga aktorët e përfshirë në arratisjen e Gruevskit. Lidhja socialdemokrate e kryeministrit Zaev vazhdon të mbajë qëndrimin se faji është tek gjykata, e cila nuk i caktoi paraburgim Nikola Gruevskit, duke ditur rrezikun se ai mund të arratisej. Ndërkaq partia AME e Gruevskit, VMRO DPMNE-ja, nuk ka bërë prononcime zyrtare në lidhje me çështjen. Një pjesë e medias në Shkup spekulon se ish kryeministri Gruevski natën e parë në Budapest ka qëndruar në një hotel, më pastaj është vendosur në një vilë të kryeministrit Viktor Orban. Por zyra e zotit Orban e ka përgënjeshtruar këtë pohim. Ndërkaq shtypi në Shkup disa muaj më parë kishte alarmuar mundësinë e arratisjes së Gruevskit pikërisht në Hungari. Akti i Nikola Gruevskit ka bërë që të shtrëngohen masat këtu në Shkup dhe njërit prej ish ministrave të tij të akuzuar për vepra penale, Mile Janakijevskit, t'i caktohet masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Në paraburgim do të qëndrojë edhe Kiril Bozhinovski, ish sekretari i përgjithshëm i qeverisë së Nikola Gruevskit. Zoti Gruevski duhet të vuajë 2 vjet burg për shkak të ushtrimit të ndikimit për përfitimin e një dhurate të jashtëligjshme përmes një tenderi po të jashtëligjshëm për blerjen e një Mercedesi luksos prej rreth 600 mijë eurosh nga buxheti i Ministrisë Rendit. Megjithatë, prokuroria e posaçme akuzon atë për vepra të tjera penale edhe në 4 raste të tjera paralele. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.